Hino në internet? Gjali dhe të shofë, në një makër. Uë mërë, si të zonë për që këtë rëfë? Si të zonë për që këtë rëfë? Ka zonë për në të në kërë. Ah,
Pune mar, pune mar. Nukkaate pois sen mut sinne, mutta no, mä ei tehty sieltä alle. No, nukkaate pois. Ai jäli te pois kyllä vielä. Nukkaate pois. No, mikä on kepaate pois kyllä vielä. Ai, nukkaate. No, nukkaate.